Kryeministri Edi Rama ka dërzuar në Theth 200 certifikata pronësie, duke I dhënë fund një kalvari të gjatë pritje të banorëve të kësaj zone dhe veriu të Shqipërisë. Rama tha se problematika për të pajisur me tapit do të marri fund. Siç ju dash fjalën herën e shkuar, në fund të muajit, 30 qershor, ne do të riktheheshim dhe ja ku jemi sot tu në fund muajit, po jo thjesht për të biseduar, po edhe për të shpërndar titujt e shumë pritur të pronësisë. E vërteta është që një punë e nisur prej kohësh për zonat si zona juaj, tani është në hapat e fundit dhe hap pas hapi këtë që po bëjmë këtu, do ta bëjmë edhe në ato zona tjera, qoftë në veri, qoftë në jug. Ajo që ka rëndësi është që sot janë 200 tituj pronësie që janë këtu. Ndërkohë, kreu I qeverisë lajmëroi se do të falen të gjitha xhobat që janë vendosur për ndërtimet pa leje, duke thënë se nuk ka qenë abuzive, por për shkak të shtrëngimit që ka ligji, duke qenë se zona Thethit futet në zonën e mbrojtur. Këtu ka një masë shumë të madhe xhobash, të cilat janë vendosur si rezultat I ndërhyrjeve apo I ndërtimeve gjithmonë aty ku keni pasur shpinë e vjetër apo aty ku keni truallin tuaj që janë bërë për shkak të nevojës për të krijuar ekonomi përmes turizmit dhe që nuk janë ndërtuar si pas ligjit, jo sepse nuk keni dashë të ndronjë si pas ligjit, po sepse shtërngimi I legislacionit për këtë zonë që figuron si zonë mbrojtur natyrore e ka bërë të pamundur. Dhe qeveria do t'i falit të gjitha këto gjoba. Sepse e kemi diskutuar edhe atë ditë dhe si që thash nuk janë tipikisht ndërtime të bëra abuzivisht për t'ju shmangur ligjit. Me tapiu pajisë edhe kisha e Thethit, shigjetime pati edhe për demokratët që kanë drejtuar historikisht Shkodrën, duke thënë se në kohën e tyre vëmendja bashkisë për Thethin ka qenë zero. Ka shumë njerëz sot akoma që vazhdojnë thonë po pse u kujtut për Shkodrën kaq vonë, ne nuk kemi kujtu për Shkodrën vonë. Po ne nuk na është dhënë mundësia të bëjmë më shumë. Sepse është e pamundur që qeveria të bëjë diçka e cila kërkon vullnetin dhe kërkon bashkëpunimin e bashkisë, pasi është në shkelet ligjit. A që vërtet është kjo, sa në një rast absurd, një individ, nuk ka rëndësi emri, po më da merë mund se nga çfarë lloj drejtimi vjen individin fjalë, ka quar në spak bashkinë e Lezhës për shkak se ka riparuar trotuare që si pas këti individi nuk janë në kompetencën e bashkisë Lezhës, pasi në fakt janë trotuare që gjenden në një rrugë hyrse kombëtare në Shëngjin. Një çmenduri. Por, vërteta është që pa bashkëpunimin mes dy institucioneve dhe pa ndërveprim mes tyre, edhe kur bëhet diçka komplet me vullnet mirë dhe tërësisht e justifikuar se s'mund ta lësh grop trotuarin aty, ndërkohë që qeveria dhe autoritetet qendrore janë shumë larg nga i trotuar I vogël që në fakt është punë e përditshme e bashkisë, është e pamundur që të bëjnë gjërat.